Rrëzore e neve shqiptarëve, që kjo është shtylla e jonë. Nuk guxon e i bjesh qenin koftë edhe një më ta hi baba jem ja ka emnin, në koftë nuk guxon me përmen me thonë lecka as kurgjo se o derë gjak. Këta e jonë, unë e kuptoj mirë shka të më kjo. Këta e jonë si pasoj e që tyne kesh përdorimu, jenë aktivizu. Po deshta mi thonë edhe këtina. Unë e kum jetu në Amerikë. Unë e kum jetu në Evropë. Nuk janë kundër muslimanizmit. Se feja është këshill me njerëz me dash Zotin, se Zoti është Po, fuqia absolute. Po. Midis Amerike u thirr zoni Muhammed, u thirr zoni, më ka thonë amerikani, nalju, ha, shko falje, se më ka po se po i nëjë Ramazanin. Midis Gjermanie, shkoj falna, nuk janë kundër muslimanëve të mirë. Se 1 milion muslimani i kanë marrë ata në Afganistan, i kanë kesh përdorë, i kanë përdorë vetë Evropa. Neve na dënë Evropa, qështë të qysh jem. Qysh jem, po t'jem devotshëm. Ti jesh musliman i devotshëm. I mirë, ju ekstremisht. Musliman i bukur, bravo, të kënaqshëm bashkë. Po jo me do lesh si majmuna ngo, me të vërtet më pengojnë. A beson unë pa i rrumë edhe nuk po dal bashkë mirë më vjejera, edhe te një po du më thonë. Por e livdove e përmene Pjetër Shalën. Pjetër Shalën në kum pas në luft në Burrel. E ka vra ushtarin. E ka vra ushtarin e ushë kesë që ka qenë në luft me neve. E ka vra, e ka prit luftën, e ka prit. Mos u livdo mo me Pjetër Shalën ti. Jo. Na prit, mos u livdo mo, lype pak histori. Unë nuk e- Unë, po du më thonë ty, Lëvizja Deçanit, se veç emni Deçan. Djepi civilizimit botnor janë Dukagjini, djepi Nina Nona jonë. Nuk mund është i mi përfasu katolik, se ka pas katolik, ka pas priftat devotshëm, ka pas sogjallar devotshëm, ka njerëz si mburrë me ta, rri me ta, ndashëm kish, ndashëm xhami, qaj njeri jam, atdhetar e du A juve. kjo sonte mi pajtua mi jam mbledh me të bu. E, jo, i marrë, nga një. A pi ka dorën e bashkimit? Po ta them të vërtetën, du më thonë drejtën me fol, veç nga unë s'kisha pas shef, veç po du më thonë. Në kofë që ka krenari, në kofë që ka bukuri, ju jeni bukuria dhe. A pi pajtoj sonte? Jeni pasuri. A kjo orë me jam zgjat dorën a më rrugë, do. Nuk më ke ftu për më pajtu, se Jo, na është të bëha ki se këshim bo këtë vend më pajtu, po të dytë janë pasuri A pi kombëtare. ashtri dorën e basar Ko marrë kush me të ku. Jo, jo, nëse s'ki ku gjë me ta. Po. Dy shok, po zotën durim. E di se e ki durimin. Dy shok më të mirë dy kishin pa prish njënit. Tha i vetë ke ka pak gjinin, a, ka bo kështu, a, ka bo kështu, kur dulin, tha, i thirri me pike kafe. Tha, a bojnë dëshka shokët e mi? Tha, a bën mos më fol ti, as mos më fol ti. Tha, pse? Tha, vesh zgat ja dorën, se më pa nis, më fol ti, edhe ti, na kem 1 milion sene Për hajku, tha, A ka mundësi m'ja bo për haj që ti na Po, 28 28 nëndorin edhe mu ma bo, jam luftëtar së ku ju, e dua dhe më shumë edhe besoj Për hajku, hajde. Jo, ma ndero me na bo ti neve. se Unë, çu katoliki jam, allo ju, Lëvizja e Deçanit, allo E ju, bravo, se ata. e mos ma ndroni, Po. shumë ju du, shumë. Hoq, I love you. E, këta dy apo që Respekt shumë. E pja duhen vëllau jem, I love you. Bravo, bravo. Respekt shumë. Respekt Hey, shumë. që shto që shjep në një lovët, pi morë mi sharë qiftelijet, ha, huq, ti di miro qiftelijes. Po, di. Ha, e ki qiftelijet. Po që e verë ti, a thuj? Ja, s'kam lidhje. Po qysh be shumë. S'kam lidhje. Po qysh be? Nga- Hajde. Po, vetëm pa, po ulemi pak. Po, ule, ulemi ule. pak. Hajde. Ule pa problem. Po. Këtë që e tha, do me thonë edhe... Unë, jam na për për më shumë. Ma ka lyp Po. emrat që unë Unë veç kisha po të Po, shi të dhonë një po, mesazh. Pjetër Shalën. Po.